kemi në kontakt me Federatën e Basketbollit të Kosovës për ta ndërtuar te sporti i judës. Ne tashmë kemi ndarë një fond të parcelës nga ona komunës Pirë, sepse këtë objekt do ta ndërtojmë në bashkëpunim me shumë të madh. Dhe ajo që është në rëndësi Ministria e Kulturës, strukturë, po edhe në mbështetjet të aktiviteteve sportive në Republikën e Kosovës. Amir, apo njët ërtë? Test, 1, 2, 3, ajni në rrëve. Okej, atëherë pra, fillim sot pra për në shkrymë këtë memorandum bashkëpunimi me Federatën e Futbollit të Kosovës, me qëllim që Federata bashkë me Ministrinë e Kulturës, Shkencës dhe Sportit do të investojnë në tri fusha ndihmëse në Obiliç, mjetet financiare të cilat do të shfrytëzohen janë nga buxheti i UEFA-s dhe procesin e investimeve, të projektit, menaxhimit të këtyre fushave, po dhe pjesën e investimeve do ta hyjnë Federata e Futbollit të Kosovës, kurse Ministria e Kulturës, Shkencës dhe Sportit ka siguruar këtë parcel duke kërkuar nga Komuna e Obiliçit, natyrisht në bazë një bashkëpunimi dhe një marrëveshje që kemi pas me Komunën e Obiliçit për shfrytëzimin e pothuajse afro 10 hektar tokë për ndërtimin e këtyre tri fushave. Janë njëri prej projekteve më të rëndësishme në infrastrukturën sportive që do ndërtohet në vitin 2017 dhe 2018, 2018 dhe 2019, dhe në kuadrët kësaj, gjitha investimet që do të pasojnë, do të jenë po ashtu bashkëpunim i Ministrisë Kulturës, Shkencës dhe Sportit dhe Federatës e Futbollit Kosovës. Është një model i ri i bashkëpunimit, një frymë e re edhe investimeve, si që përshini edhe 2018, apo edhe 2019, 2020, do të jenë vetë ku do të kemi një fokus të veçantë në infrastrukturën sportive, me që edhe antarësimi i sportit tonë në arenën ndërkombëtare në FIFA UEFA kërkon me dojë mas edhe investime të reja në infrastrukturë sportive. Pra është edhe një dëshmi që Ministri Sportit dhe Qeveria ka bërë strategjinë për sportin dhe për futbolin, respektivisht në këtë rastë, dhe kjo është një për projekteve që i kemi rallazi, që i veç kemi fillu me projektin e 12 stadionën për 12 ekipe, e kemi bo stadionin e qytetit Prishtinës Fadil Vokrin, të cilin fal ministrë dhe ministrisë ka përfunduar dhe është stadionin që lejt do të pranohet i kategorisë 4 për ndeshët e ekipit nacional, po ashtu dhe të ekipeve tonat të ligës kombëtare. Kjo është një ngjarje sot për ne Federatën e Futbollit, shumë e madhe për vetë faktin që sot e nënshu memorandumin për ta bërë kompleksin nacional të stërvitjes, stërvitor, si që kanë të gjitha federatat e të gjithë Evropës dhe botës. Normalisht dhije që është financim i UEFA-s dhe i FIFA-s, por edhe i Ministrisë bashkarisht, sepse Ministria ka siguruar bazën token të cilën e ka ju është dhënë nga Komuna e Obiliçit, të cilët i falenderojmë edhe ata për gatishmërinë.